Oh, szóval már se sok ilyen már pakkor nem. Jéj, sálam, nem van be. Én dán még szásnék gúrke, és spamolj meg fiét be tám. Ávárva, hogy bag milyen bahat. Fiatte fort egy pátocska bahat. Elsa, bejárt jussid a új. Ujt, mire kívala se, ujt, mak se bale štrolti na ty. Kumbre? Kumbre, burri, pjaš se tudi more, uči uče zez. E poj pleš njej kotane či bej pljak, ša me njo vedi? Pol mirë që pedi për qa kom fjollin se. Burri, pljak, mu ljok, në këtu vjet, uči së tudi more, së tudi e mikë e ira qive. As me shami ljosa, i ma za ma keqo që shë bote, mira, unë, mira, me kani martu, me partin që si bote, që si që të rymi, për jetë jetë që shëm konën e, e ma dhe e zoja, për jetë jetë së kësha marë, u që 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 më qa ka gjithë. Për shkaj dhejnë pljaku ti duhet me pasën gruën plesni, për që ta, për minet gati. Me ti ljo, unë e qipe, ka ljogë është tim për që që të ramit, atë më putë, mazimi kështë ljogë, atë të trejnë atë qipa, atë maru që ta shtreja, vetë saj qita, në tërëm ti të këtë qëllë mi kështë e bërë. Bërë, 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 se ti pa, zli më ljogë, një. Qështë ta qenë, ha. Hajtë se s'ki faj ti, shëqyrë që mura vesh e që kjo fakture ujit. Ko me të shëru, se ko me qu me të shtinë në rejtë lojsh. Po thot, nejse se onë sti me dhe cu zdi qa, po thot veç kesh një mjek që aty, që i ko me qu një farë hidajet bëty që mduket, ko me qu të qaj këtyve, orë ki me nejt të tjetë logë më për. Se që për të bëj kaj? Po të shëroj këtë, me qu me qëtim në reglojsh tina. Kur të bënë, shkën në viture, hajtë, se shkuavan me po buken, e i shola po mlel me anë, se burin, pleshni, fëmija, hëta lakë me bukë, shto që ke po ti. Uff, ha? Ash ki i kathi ju ta nusë jak shtë zme. U, jak shtë një me. Qo maj desh që mës t'hom fu? Qo? Qo maj zotit vrath? Qo maj shkje ka dreshit, ha? U, nusë jak shtë zme, ha më dreshi kryta, ha më këty edhe t'joni tem që t'mun shtë. Na lëso të hoti bre, dëm dhe t'ja po njo, as njo t'y dy për kasa hoti. O, qure se përshka të një mjek, Ti një farë zdi jarru venin, një farë edhe i da jeti më duket. Qo ki? Jo, ne jo mirë, po e qyqja prakse si fëmija o po pëpshurët notën. Krejtë më ka po për qila të i pëpdojmë ka po. Qu? Qu? Shama janë gonin, shama. Qumëri mi bo pun të shpiz mëri, u, në usi e kështu zme, po të hongë që shta që të hongëshin. O, mlem, krejtë t'i shola. E po të shrojnë, po të zdi qa me dik që aty, ha. Gjëpë të e që t'i? Ah, omërë, përshë në zotën. Që u që që e rangë, dhërë i pjak, hajde. Hajde se vëndë mu. A homre pëk? Arro se mirë! Arra i se pas preja dit, ljumë shumë. A, që shja, uja pive bëllë? Bëllë, bëllë. E, që me posë dhe sonë të qa me qitë, në mojsh me qitë. Ma si qëj të rida jeti, ty me s'tje pëshurë mo. As për i me kështu se jën ka uqë. Ho, kape, moj e moj e pak. Ho, kami mokë. Ho, mërë, veshë mërë e vetë se me ditan as me ta mojtë. A ma mu letëve në hida jeti ti mu. Ho, Hajde! Pleshnija, pleshnija! Oh, nga pre se menzi s'po pritet type me të qumë që atje! Dreqit hivt, ha? Hajde, pleshnija, pleshnija, mërë pleshnija! Hajde, se ku për muqam ka gjithë zote me ty, hajde! Ka gjithë, bërë, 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 Këm qua, shka për e qimë kamë. Ka të zajë në ty, ku pa me qu, qovë shë ndresh një ty, ha.
Gadzajmy. Ucha. Jeb ci obdlok, a z nie polku u nas po mojej mocy. Bądź gdzieś nie tam, ale ty też mdzie reku. Na dole. A dalej.